Me gjithë krizën për të gjetur punonjës, kostot e shtuara nga rritja e pagave dhe forcimi lekut, si për marsit e huaj po vijojnë të investojnë në Shqipëri. Të dhënat nga Banka e Shqipërisë tregojnë se vlera investimeve nga jashtë deri në shtator kapi shifrën e 1.1 miliard eurove, 104 milion më tepër se një vit më parë. Është i madh për Shqipërinë, por Shqipëri është i vogël, kështu që është një trend pozitiv, ne kemi ecë goxha në mënyrë pozitivisht, por akoma është i vogël. Të dhënat nga Banka Qendrore tregojnë se pjesa më e madhe e parave u investuan nga të huajt në harkun e muajve korrik shtator, 104 milion euro. Në raport me të njëjtën periudhë kohore të një viti më parë, shifra është zgjeruar me gati 63 milion euro apo 15.5%. Tashti jemi në pazari ri dhe ka goxha turistë që janë akoma këtu dhe janë duke investuar në Shqipëri dhe pasuri patrushmen dhe me gjërat e tjera. Rritja e vlerës së pronave në vend ka tërhequr si kur më parë edhe vëmendjen e të huajve duke renditur në kryet investimeve në tre mujorin e tre të vitit pikërisht pasurit e paluajtshme. Lista pasohet nga investimet në sektorin e hidrokarbureve, energjia dhe ndërmjetësimi financiar. Këta do thotë që ata nuk janë duke investuar në një sektor që varet nga punëtorët, nëse për ndryshe do kenë problem. Por nëse janë duke investuar në pasuri patrushme, këta nuk ka lidhje me punëtorët direkt, nëse ata njerëz që janë duke shkuar në Gjermani ose në Angli ose vendet e tjera. Mungesa e fuqisë punëtore dhe niveli i lartë i korrupsionit ishin dy ndër shqetësimet kryesore të investitorëve të huaj, në anketën e fundit të dhomës amerikane të tregtisë.